Horoskopi për ditën e nesërme e diel 16 gusht 2020. Dashi, duhet të mbledhësh pak energji këto ditë, e shtuna dhe e diela duken ditë ndërlikuara. Ke vendosur ku ta kalosh 15 gushtin? Sepse është e rëndësishme të shmangësh stërmundimet në këtë fundjavë që në ndonjë rast mund të ketë pak shqetësim. Demi, për ju kjo është një fundjavë e mirë. Arritjet e kësaj periudhe janë shumë dhe është e nevojshme të ruhen. Brenda të dielës do të duash të rish pak me partnerin. Binjakët, me hënën në shenj nuk ju mungon impulsi, nuk ju mungon gjallëria, ka një dëshirë shumë të madhe të përmirësohesh në krahasim me të shkuarën. Nëse është kthyer dëshira për t'u argëtuar, do të thotë se ke kaluar shumë kriza të lidhura me të shkuarën. Gaforia, do të kesh një mision të shkëlqyeshëm për të kryer deri të dielën, të bindësh një person për dashurinë tënde ose thjesht të kalosh mirë me partnerin. Në këtë periudhë janë të favorshme dhe takimet. Luani, je akoma i bindur për atë që po bën. Iniciativat e mëdha janë të shpërblyera nga Merkuri dhe Dielli që kalojnë në shenjën tënde. Por tani duhet të bësh diçka tënde në të cilën të tjerët nuk duhet të ndryjnë, sepse kohët e fundit, nëse e ke vënë re, se nëse u jep aftësinë dhe përgatitjen tënde të tjerëve, nuk bëhesh më mirë. Virgjëresha, një ditë akoma në ndrysni për ju, por e diela mund të jetë më mirë. Priten përfitime të mundshme që mund të kenë të bëjnë dhe me situata që në të shkuarën kanë krijuar tensione. Peshorja, je shumë i bindur nga jo që dëshiron, për këto dy ditë mund të krijojnë probleme në jetën tënde familjare, në jetën në çift. Akrepi, brenda kësaj të diele mund të fitosh një sfidë ose të marrësh një çmim të mirë, e shtuna dhe e diela janë dy ditë force në të cilat do të jetë e mundshme të nisësh të shohësh të ardhme në mënyrë pozitive dhe aktive. Nëse ka persona që të pëlqejnë, nëse ke një person në zemër, organizo diçka të bukur. Shigjetari, je akoma pa konfuz, ose këto ditë ka një person që zvoglon rrezën tënde të veprimit. Nëse doni të humbisni një person shigjetar, mundohuni të bllokoni jetën e tij. Sa më lirisht jetosh, aq më mirë je. Brit Ciapi, ti e urren konfuzionin, kështu mund të shpjegohet vuajtja e vogël që mund të vijë këtë fundjavë. Kujdes me rradhët e gjata të trafikut, kujdes mos të frekuentosh vende të mbushura me njerëz sepse ke nevojë për qetësi. Ujori, kjo është një ditë e vlefshme me një hënë të favorshme për dashurinë, ndërsa në punë ka bllokime të vogla. Disa ditë më parë po përpiqeshe të dilje nga një situatë e madhe nervozizmi që ke jetuar së fundmi. Rregullat e lojës po ndryshojnë dhe ajo që ishte në fillim tani nuk është më. Peshqit, gjendesh në një situatë pak shqetësuese sepse ndoshta nuk e ke organizuar akoma fundjavën, por kujdes, të dielën nuk duhen humbur yjet. Është e qartë se gjithsecili ka moshën e tij, secili di atë që do në nivel sentimental. Por nëse është person i dur, nëse ka patur një takim të këndshëm, por edhe nëse është e nevojshme të rregullohet një raport, mund t'i lejosh vetes një aventurë simpatike.